Edhe mos harro me 18 vjet, 19 vjet hajgare ka hajgare, se tash normal se na këshymi në sy, 19, 19, s'ka këtu mosh, ta jap dorën. Tash ku kena pas në 19, kur? Kush? S'ka shans. Unë as para 2 vite s'kisha hi. A ditë se 2 milion njerëz e këshyrin Bigun, këtë kanë qef me ardhë, po këtë tutën. Kush e këshyr ka qef me ardhë? Edhe pse, a di pse ka qef me ardhë, se thot, të isha konë në pozicion e Lionës kisha bo shta, të Klodit, Ludit shta. Se më me këshyr vetën, që kisha bo ti? Amo hiç s'është që kjo, hiç s'ja qëllon, se unë kur e këshyrsha Bigun thësha, a unë qështu qështu kisha bo, që, a mos po bëj qështu qështu, jo valla hiç. Tash, unë Publikit i kina dhonë shumë. Pasha Zotin, unë veç një sen e kam. Edhe na kanë këthy me shumë. Po, jam shumë kështu, më kap dhe që si, s'di bëj shumë presion vetës, në gjithçka. Po, nuk keq. Jo, jo, se është... Po jo që kur fillon e dëmton veten, aty s'bën. Është shumë gjë. Amo pasion. Po. Presion. Amo po presion, amo edhe ku ta këshysh e ki edhe si pasion. Mm E, no, e di, amo do të me ditë ku, ku është kufini që motivon ose dëmton veten. Po. Unë dej dikun mos me kun qështu e rrep me vete, nuk shumë rri dej qështu, apo kuptoj. Diçka. Qysh di unë thash, ti shka të vjen, shta është i mirë se vjen. Unë besoj që secili ka me pas sukses. Jo, ti për një sen ma ki zgatë dorën e mojnë. Po shka? Po shumë sene më ta kam zgatë dorën. Që vishe, vishe më bëshe. Qka më erdhë me kesh, kur vishe një ma ku ma rru krejt, vishe ma vishe, a, vallaj, ti je meqme, ti je meqme që më rreshë krojnë. Unë thash bërë, du të më konë, a di ti qysh je? Ti je qaq me 8-19 vjetë. Tash me këshy drejtën, qaq ki përvoj tjetës, qaq ki histori edhe je e fort, se mundesh me përballu Big Brother të të kur s'mundet marrë, a di sa një e kish dalë. Me marrë një 18 vjeçar tjetër se përballon për mu. Po sha zotë, unë me no, tonë... Jo, fal, shumica nuk e përballojnë, kisha thonë, se krejt s'mundesh me thonë se nuk e din. Po. Me të vërtet doket shumë funny mm pjesë jashtit. Amo krejt është në më funny, sa. Jo, ka momente, po nuk është. Është eksperiencë shumë e fortë. E prandaj, a din kur thash që ju, kur fol që ju ti me labin, a din sa shumë jam mërzit realisht për një me që ta spjegoj pse, kur keni fol për a din se nuk kesh në prime, a din pse burr, se unë realisht kom pas qef me konë në prime, po për një me nuk jam konë mirë, edhe thësha, o zot njerëz jashtë s'kan me kuptu kur, nuk kanë me kuptu kur, thësha, o zot, ose menojnë keq. Apo kupton, ose kanë me menu diçka keq, o zot, mos t'ju, a din, mbledhe veten, mbledhe veten del në prime, po nuk mujta për një Po hajde, tash po të vesëm diçka, po Edhe, masanej se jashtë, po thu vetë duket krejt funny. Ama po, nuk duket, ja. Qështu presion që është mrena. Ja, valla, besoj se pash, duket me qëtë edicion e kanë kuptu se nuk është, që që funny. Hajde po mu korë funny, pse s'po vinë tjertë? Tash të po ta qes një pyetje, pse Big Brother jonë, edicioni jonë ka dhes shumë, me këshy me tjetë, se ka pas shumë surprises. Ka pas shumë loja interesante, ka pas shumë... Edhe shumë karakteret ndryshme të forta. Edhe shumë skandale. Skandale, se këta audiencën e kanë dhe pa ne. Normal, po. Bigo e ka... Amo, po, kur e nisë e kena pas... Me rrit ma shumë. E kena pas ma të sukseshme në histori, normal, se është në më knaqë të tonë. Se cili e ka pjesën e vetë. 6.7 miliard klikime. Mu Ludo kështu si kundërshtar hiç s'më pëlqen as si shikuse më pëlqen shumë. A din, kur të fol ka jo, herë dhe të këqyri, unë të pasha zotin shumë, mendoj që ki shumë publik. Ja. Mu më pëlqen si kundërshtar. Për një me. Publik? Jo, mu publik asë më të Po, valla, ti mendon, po pasha zotin, unë mendoj që ti je, që to, ti je, që to. Po normal që du të më mundohet njëri tjetrit me ja qitë. Pasha zotin, besom. Pasha që ditë ku se ka më du qëta. A din pse është mënyra mas parë që shfol, është gjuha, është qysh i merë senet edhe qysh çfarë vetëbesimi ki edhe kur ja huq ka herë komplet, ti fol me plot vetëbesim, edhe po prap kthehet... Edhe nëse gabon, rrin hapat tu. Edhe prap kthehet në funny, po kupton ti edhe ja huq komplet, po qaq fol me vetëbesim. Se e dhujt take. Po dhe, e qajo, që ato e dojnë njerëz. Pasha zotë. Kush dojnë? Publiku. E kam menu. Unë e di. Jo e di, po e kam menu. Para se me hi. A ke, kam pas dyshimin? Kryesori ashtën, apo folmi tash real, si cili për neve treve, tash, të të dalmi edhe se nina vetën këtë se kena bo dam dikan. No, exact. Kena, a na gabime kena bo njerëz jena. Ma herë keshtë të fol me Benitën me Londrimin. Dam ti kur kuj si ki bo? Kur dalsh, unë a di që qysh, unë në momentit që mbylli këtë derë, që dal jashtë, it stays here. Unë e për veti. Emocione janë, ma kryet emocioni bigët janë Unë nuk e la çka ka ndodhur këtu, me ndiku në shëndetin mendor jashtë. E kam limit, nuk ndodh. Unë s'po di Eliona sa ka me mujt ku del jashtë. Ka me mujt. Po thosh? Është e fortë. Po se ka, po. Është e fortë. Ti mundesh. A më beson se unë A Labi në tregja. 2 vjetë s'kam rënë veti. Po, ai ka me marrë keq. Që lidhmi me shka dushun në nënshkruj sot Labi në tregja 2 vjetë s'kam rënë veti. Shka i ka po vetës big. Ka me marrë veten pak, ka me fajsu pak veten. Po prapë se prapë atin duhet, çdo rol që ka ekzistu këto duhet. Po. E pse lu du tutësh për mu për shembull, pse mendon? Je shumë Se e edhe unë e kum pas Je Unë shumë e tut re. me peti? Jo, po them pse mendon që unë kur dal nuk kam e përballë. Je shumë e re. Jo. Thash, është jo, se dal. thash mentalisht, këtë presion që kemi pas, se tash e ti, no, tash e i pramenohe. Ti garanti i ki tash dikun, si Ngam. pas mendimit tem një 500 milion views. Si pas mendimit, kur e kam pa Edin, mu i me llogarit plus minus. Sa mundet më konë, ky i ka dikun edhe ky 300-400 milion. Unë e Edi na kon më Po, e kam parë në fillim, që ashtu. Po dhe kjo, kjo konë në Ma unë e kam provu në format tjetër, besëm kur E. del, Tash ti kur del, s'është lehtë. Shka me ndonë ti kur shikoj Instagramin tanë se sa anfragën, që thotë shqip? Sa kërkesa. Sa kërkesa të kanë ardhë, sa bashkëpunime, sa ideja, E sa ti dush ma sene. provu gjithçka A, me kështu që gjithçka. tu, për qëtu as që e kom gajle, unë një gajle e kom. Unë si jam ballafaqu kur me komente negative. O jo komente Kur e negative. që tu janë sene që unë ma shumë thom, o zot, Dhe zotin. që ajo budallakina më e madhe që më Komente? mbashe në jetë. Jo komente, po thom, gjaja e vetme që e thom, o zot, a din Ti e kupton që një influencë, një person që është në i showbizit, nëse nuk ka komente negative nuk ecë përpara. Kur? Ti jo, bash Kim Kardashiani ka thonë kur si lexoj komentat. Ai mund të më shly. a Ti si shumë shly? lehtë me E marr që kjo komente. aparati i hygit pse pisu si shly? shumë shpejt. A shumë lehtë me marr komente pozitive, po ato nuk çojnë përpara, besom. Janë ato negative që ty çojnë përpara. Sa më shumë fole. Që negativi ta bën që për shembull janë 10 veta në komente, ta bëjnë komentin negativ, pozitivi fillon mu rrok me ata, ato vetëm rriten komentet. Like-at rriten. Nëse ndodh diçka, si ai ke pa këta këngëtar që për shembull bojnë një skandal para se me lëshu një këngë. Skandali negativ. Unë kam folë me... Po. E pse, më, Qendre e vëmendje. pse Big Brother ka shumë audiencë? Se ka shumë negativitet. S'ka veç pozitiv të flitru të kesh. Pulamën e te pulash kë, pula ata e gjuhët kë, mshon ai kë, bam bam edhe njerëzit bam bam bam, na tom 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 klikim mas klikim. Po edhe pse këtë Europa ja ka e natën këtë me televizor që kanë arrit këta, ose do më thonë Ballkani. Këta din se kjo mashineri. A thu, ma si vjetë është ma e shikushëm kjo anë? Okej, se kuptova. 100% kë. Jo, Mas shumë të histori. 100%. Mas Ma shumë të interesant histori. është, unë nuk i di anë e kush është. Ani më kanë pas tani. Edhe në Itali. Ta ka një zemra për she. Ba mirë. Mua ka një zemër marrë në Kosovë. Pasha zotën. No, kjo është. Edhe unë Se ma unë kam përpara ujë kum në pas zgjedhje, qef me ardhë këtu se... No, i jam të ngredet. Klodi, kujdes Më fal vllai madh. Ap, mas shumë të madh. O, s'pa më. Më fal bre. Nejse, e lojmë, e ndrojmë temën. Edhe se di, unë veç, a din çka e kam hallin mas shumë ti, pasha zotin, unë kur e di që e kam familjen, kra, i përballoj krejt. A me di që e kom idhnu babin tem. Me Se pas e edhe e babit di të sharë, besa. që me diçka, normal që e kom idhnu, Për shka kjo? mo? Jo, be çfarë. No. që ajo mu ma ma hanë shpirtin, se baba nuk e meriton me idhnu. Po se Për kjo një me. numër kursan s'ki bo gabim. Edhe Me veç, pas janë ashtu të kish ardhë, besa. edhe veç një san, Një bab kur ta i nën vajza, shqiptar. Oh, A di si shka i vjen. shkon gabim me unu baba? A do me të ka drejt? Po folmi tash hapta, se unë e njoh mentalitetin tot, kishi bo si do sene si bia. Për shembull, ish çudit. Normal. Jo, është çudit, po ma kish ndru mbi emrin, më Qa si është? as në shtëpi s'është. Edhe për tjera sene, të garantoj unë ta çudit, nënshkruaj sot se as kam që me ty ata bone- erdhën për ditëlindje çfarë letra të Me erdhën. pas bune që ashtu babi jem, as nuk ish, besom se as nuk ish orë qëtu me Ti po me shami më pas fol, ba, po- sa i bia, oni të psi i shkon që ajo, po ty jo. E ti s'ki A, pas si tip surprise. që s'janë një hiç. Jo, Jo, veç që më vjen i nati veç për një sen. Shka? Për një me, atë a folim haptas. Pasha zotë fal. Për një me, në jetën tem me dej sot jam rujt shumë. A din, shumë jam rujt, edhe mos m'ju jep material njerëzve edhe me mujt me fol ose me më gjyku. Edhe sidomos në qëtë pjesën që më ndodhi qëtu mrena si për shembull me djem ose qëtu sene, nuk e di, për një me shumë e kum, jam mundu gjithmonë mi jana shkalu ato sene dhe me rujt vetën se jam shumë e re edhe e di që muj me gabu, edhe po më vjen shumë i natë, pse vlla më ndodhi bashkë në Big Brother, a din mos më janë Po dalë, kur ma pjesë e më janë historisë? shkalu. Po pjesë e A historisë? din, që veç që kjo më vjen, më ka ngel Po ti pak si Oh, fal, budalli. ti s'ka pëlqyni, ti s'ka pëlqyni, ti s'ka pëlqyni, ti s'ka pëlqyni, këse ishne, që që pa ta thonë? Ti s'ka pëlqyni la Pinotregja. Ti s'ka dashurun la Pinotregja. Ma boli labi për sot. Tha labi sot, Mos më nashtu. Tha Labi, it's okay. Tha Labi sot tha, edhe unë jam i martum, a mendon ti që unë s'kom mujtë shtu me bo si këta? I thash, e kush, kush kesh bo me ti? Thash, ja bona, thash, e po është zoti, thash, kush kesh bo me ti, diçka. Ja po shkurtja. Edhe më boni tha, Shkurt është të shkurt. Por për dreqin do. Qa më voli për mua? Çiftet e tri. Aja kish lujt në rollet E si shim të plak. bani supozim lab, ti me shkurtën qift. Ha? pse s'u boni një me qift me shkurtën? Estagfirullah, me ludo po, mo jo me Na, tjerë. na është ti ta kish marrë pak ana Me ma ludo. pozitive, ishte dalë jashtë ma pozitiv. Po. Shkurta është pozitiv. Ka kënaqë me pozitivitet. Ej, o Ludo, ul kë shkurtja për shkalla, më kështë shaj ka të shikimin brastar mu. O, as mirë me ngjes, as kur gjo. Ba- Ti edhe Klodin ju ka pas pas ti edhe Londrimin Iri i ka pas. A mo, a Kjo e di ka sa pas palu. shumë e kena një mu, na më reditë e parë, veç Shumë ata e kena gabime ajo do përmen. sene, është për me... Pa, Vallaj ajo. Që pa, krejt e rregull. shtutët për vota. Ajo e pa rregull kreta, ma, do me Pa, thënë, e se s'tha. nuk u xheshe mua fruta, ajo, au, si Alba. Ku është ajo? Oj, ky ka me dali traumatizum nga mi mu. Ti një dy vjet. Dy vjet komedi. Lapi deri sa ta marrin veten. A din me ka nuk kanë në qatë foto? Ti? A din se... GPS-i jam. A din sa, sa, sa senit për ty kur del që Ama Elion GPS-i ta ka që ta ka. Unë se dali prem të shtunë kënë me njerë. Po, veç më Edhe këngën e parë po me kënu. E, e, diçka një si loja. Atë po, po, pa. A na lo më tash. S'ka lezet Po, mo. kësaj dule. Tash mo gjithmonë të njëjtin sens ban. Ja llaj të ka dalë era kësaj. Valla nuk i del era kësaj se. Ja duhet me to tre. A do me lëshu tamam kështu me bë. Ja, ja, kjo, vetëm, ka, unë të garantoj që vetëm kur janim një ditë që tu. Nuk u dikush. Diçka një si loja. E pse rrit ti përcjell çdo njeri të shku për masë të më ledhë informacione. Do të shkjo Big Brother. Bliki, Bigi e ban një gabim, duhet me nxjerr këta një 24 orë jashtë, mi morë informacion të marrë 5 mrena. Nuk do me funksionu Me mos edhe një herë. Me këty këto si toni, Ama me lap, qitë edhe me ama këty. Ilja du me ja bë një Veç pyetje. me Toni ku këti Toni, tha ta që kanë se juve. E sa më ka bo. Çka ka bo Toni? Veç 20.000 euro në ka hongër edhe Kur ma sa. bani mu, ka pa të fala më, ishi jam që se ma me ta zgërgjo, ka me nuk që përdoren pik. O lab, Jo mu heq. Ku i ka marrë E ato që pra? shku marrë fjolla, ka ka- thonë ta që kanë se juve. ky Arditi të marrë me të mirë fjollë, dhe ko fjolla të i qartë janë dy më E, e, vetëm sa ka Arditi, fjolla Arditi. Shpirti jam, unë të rekoj qita që është e këtë, mos ta ke. Shpirti jam, unë e këtë. Vallaj Ala të s'ka- ardhi nati se dhe ti S'ka bën xheneta, ala s'ka ardhur lurë të xheneta. Lo shkesh jam, shpirti jam tash. Bleje për këto loçka mos e na tranove, loçka. Apo me fjollën te po të po mirë planin. Je jam. Ka qujt fjolla tina. E thaj ke mua, di çka më thaj ke? Javët e para tu pas debate çdo ditë me ta, më thaj ke. E se kemi pa kanë marrë ja dy veta. Një herë më thotë unë jam vetëm, fitoj vetëm. Atë kanë marrë ja dy veta të kallzoj unë. Kur erdhi fjolla, më këshyrte mu kështu me inat. Ja, ju ku prit Fjolla fjolla. me mu. Ej, fjolla me mu kështu. A di kon e kom prit unë? Ka desht. Të fjollat ka A desht. don a din kon e kom prit si far sipas a din gazeta. Ë, një me shami që është Shqipënisë. Një influenca. Ikbalja? A? Po, influenca, ato e kom prit. Ajo është shumë e fortë. E kom prit normalisht. Ah, e di. Ajo edhe ka pas. Shumë e fortë është ajo. Shumë. Po aj- ajo që qështrat e ka pas. Ha? Që qështrat e ka pas. Jo, Iqbal, jo, jo, Shqipënisë. Ikbalja. Po po me shamin jo. Jo, ajo është Kosovës. Po po qërë ajo qëto ka pas me fjej. A kështu të Se mëshirë? ka O lab. pas perde. Alla hila ba me ta bë një pyetje lab. Perde. Lab. Po po perde ka pas. O lab. Sua? Keni pa ju, a? O su, ajo su orë. Na i kanë hjek se kena bë zhurmë. E kush ka thirrë një herë? Kush ka thonë? Wow, ka thirrë një herë, ka thirrë vllai i madh Iqballe, ju keni thënë kuku. Po jena kanë jashtë unë, Londrimi, Kush? e, se di kush jena kanë jashtë, veç e di si kena met. Se tha me mos është knej. Ndoshta edhe ashtë e delën Ama finale. nuk është ajo. Jo, ajo po, se ato kom pas shumë intervista, au shumë debate të rënda kom pas Me me to ato. se ki mirë Ja, prej- ti jesh. Jo, se kam Jo, a? mirë. Mirë kanë. A une, ajo të kisha, une... Une me to s'kam i qenë. Ajo han lobi pa pi. A i ki pa intervista? Une me ato... Veç kum një. Fëtore kamera. Debatu hajt. Po dëgjo, tash ta tregoj. Dëgjo, po do, dëgjo, katolizmi ka shumë, domethënë janë nda, në protestant e këto sendet. Islami u nda në shumë sekte. Mhm. Familja jeme janë helveti, ama unë jam vetëm qysh thot Kurani. Unë, si labinot. Me she. Me she? Po. A me she jeni a? Ja, familja ime, unë jo. Gjyshi jam, gjysha jeme, unë jam stërni për shejt. E ti nuk je me she? Unë e respektoj. Ama jam si thot Kurani. A nuk shkon në tyrbet, ja? A nuk shkon në tyrbet? Ja, shkon, e respektoj. Ky E ti ludo... Jo. Ky ban si thot Kurani, po fort. Jo. Ti më ke çka thot Kurani ban. Kejt e nga. Kuran shkruan. Ti veç e ka atë që atë që ka më, këtë janë ato që lexojnë librat. E kthen faqen. Do këtë ju... A po më dëgjon tash? Ai Kurani nuk shkruan me ofendu njerëz. Ja, e tash, e tash, e tash, e tash kjo i badhja me plot respektin që kam për ato, ajo është shit, shia. Ah. Shia, komplet domethënë me Iranin, nuk ka lidhje me nuk ka lidhje me uh, sipas meje nuk ka lidhje me islamin. Domethënë ju jeni dalë në intervistë jeni për la për islami e prit. Unë kam, domethënë në fakt de facto në fakt de facto. Unë disa unë në çdo intervistë, po. Okej, në çdo intervistë. Okej. Në çdo intervistë ato e kom O la, ma ta bëj një pyetje. Se po oh, lexoj shumë. Para se me hi këto. Sa ke këqyr me gjetë informacione për mu? Tregona. 0, 0, 0, 0. Ti pse sa që kam kërku, po s'kam gjetë kurrë s'kam mujtë me gjetë. E që që se s'ka i për mu se kish pasur informacione. Vetëm që më ka thonë dikush, është dikush, për to kom një dy muj ma herët. Reklama që të qinë. Një, valle, do emra darshin, a dy darshin shumë emra. dikush për mu? Që the? Që një, do, do Gjermanijes, E njohin edhe këto. Gjermanijes, domethënë, do që miren me, me TikTok, me gjana, me, me këtë këta artistat, po. me Bigun, janë shumë super fuqishëm. E të tretë menaxhojnë, me, nuk men, njënë menaxhon prej tyre mu. E kush janë ata? Ha? E kush janë ata? Jo, mos përmend emra se. E, mos bën përmend. Ama edhe dy prej edhe dy prej tyre janë me mu, thuaj. Edhe, po. edhe do lojtar kanë qenë njonit këtu. Edhe do do lojtar. E tash, Njëri më ka tregu për ty, që është në atë program që ki qenë, është super fuqishëm, është i pashëm. Tani për këto më kanë tregu Zvicër, është edhe njëri një me aktor, aktor, nuk e di. Ja, ja, unë, unë vonë kam vendos. E për mu çka? Më fal, lubime, emra kanë dalë, o i nderuar. Lubime, emra kanë dalë. Jo, jo, s'besoj. A? Jo, që, po çash po ve? Qa thave? E buzë t'i ki bo para bigit a mas Para bigut, në si kom bo. Kuri që kam pasin problem unë me buzë, po... A, për botox je i pari ti. A, ti... Ti ki bo filler. Që debatet e meshkujve. Ti ki mush... filler, ti ki Ti ki mush buzë, unë buzë s'i kam mushta. Për ty e ka tregu njoni që menaxhon edhe mu. Jo, bre, vllave jam... A, por Elion, të Elion, kur e ke vendos më... Ka tregu që është një vajzë e re, histori, tani unë histori tonë dhe kom një ma herët. Elion. Po, kom një, s'kom të njoftë, po kom një kështu të shqiptarë një Elion, ti je, kur, ja ki, kur e ke vendos marrë në Big? E kom vendos në gusht. Në shtator. Po, në shtator, fiks. Crazy. Ky Klodi një vit përpara, jo, në ashtu jo. Ky tha një javë përpara. Jo, ky një vit përpara ka pas fol me Dinin. Aha. Para një viti ja ka nisë. Ama disa kanë të, disa që kanë pas marrë nuk kanë, nuk e di pse. Po, edhe unë për pak, po të kap frika, marla, pak pas, unë e di vetën, unë në shtator më nëshë, në bekë, shumë kallaj, kur më vike, kur mu afrojshin dit, kur e vita. është shumë për me është O, kur më kapi mu ankthe, tute, menime, thësha, o zot. Ane, ti për Edin e ke njoftë pak është ndim, kur, kur është diko që një është pak... Ku bre ku më njoftë në Edin? Po, Edin më tha, dy javë ka pas me, me shku, u mërzit. U mërzit, Jo, kjo do me thonë atë gjysë si të kuptu ti. Qatë moment se i dinë se po. të tarë koha, që atër vunë shumë, unë e vetë kam vujtë, u qojsha njerëm, edhe sa kam provoj tjerë. Jerëm. Po jo, njerëm se ditë u shku dikur 24 orë me kallzu të vërtetën, s'kish ka fshef mo. Po. A i mshele dyrt, a hinën big, a le vederqi, e hangre. S'ka mo privat. S'ka mo me mu këthy. 24 Unë i thash Edionës, këtë që ata shka këshyrin ka qef më ardhë. Po vitë se tutën. O, kjo i të shtoni tani, i ka marrë Big Brother. A i lusin gazetar me fol. E jam tek të kesh me një plak shumë është në cirkus TikTok i shka së Një plak aty edhe morën në intervju i thënë, a, a pe këshyr Big Brother, ai program është në kështu e kështu e kështu, a me, këtë ti njoft me emna, ajo ty, ai ky me emna, ajo po ti pe këshyr shumë, po po, e, e po, hece mos e këshyr. Krejt e shajnë e urrejnë e Program, ai duhet mu hek, a këtë i diki me lojtar që kanë emnin e me këtë, ajo po. Për si vjeta? Po të për ju. Ana i plak i ka tonë dhe të qysi. A, që she pas kam pa shajt, a i program, a kështu, e kështu, a vetë këtë ti dit, ajo, ti pinjefshi tha lojtar mi, po po, e këshyri, po jo, se këshyri. Këtë e këshyrin. Vallaj, babi jam kurrë s'e ka këqyrë. Pasha zotin, kur, bile. Babi jam po. Kurrë nuk e ka këqyrë Bigun. Babi jam e ka këqyrë. E qe si vjet, tash po, tash po. Ja, po. Po, ma. Bobi jam veç lajme. Edhe Bobi jam veç lajme. Ai urren kështu formatet. Po jo, i urren, po ty qysh të këshyrë ty. Jo, ka pak, interesant. Ka pak, po që po, po. Klodi, seriozisht du me të pyt diçka, Klodi. Po, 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 po Klodi, ku të se kam O, Klodi jam. Po, e kur dush munal ti me këto? Jo, a di kur kam dalë Netflix, që ka dalë worldwide, kështu veç Ta njerëz, a din që e pyqin diçka, po po djali jam, djali jam kranajk. Qysh ma jo. Klodian. Nuk se di që kam marrë. Klodian. Jo, e këtë din. E kur dush munal ti me këto, me këto formate? Ku? Ja baj mamër, e? Të munal? Të ka ikë lojë. Kur ta shem as një muje edhe ku tjetër. Vallaj, ky ka hikë se vallë. Ky, Eliona, pse munal, Benita. Jo, unë... Këta në gabim munal. Në formata... Kur si kisha nal? Jo, jo në formata. Di ku varet? Zhurmë e bo, zhurmë. Zhurmë, im zhurmë. Unë s'jam e zhurmshme. Po tash, a di qysh? Ti mundesh me shku edhe në... O, Ludo, a do me ta thonë një sen për një me? Po ti mundesh mu mshef, tash Instagram edhe një vjetë harrohesh. Ta thonë kështu Jo, seriozisht. Unë e kom një gjo të mirë, a din qëto ma ka falë Zoti, që pa jep shumë zor, dyqysh në jetë teme më ndodhin do sene që buhen vetëm dhoj, apo kupton? Është në energjia. Pa jep shumë, nuk e di, për një me çdo sen që më ka ndodhë, edhe famën, në mënyrën që she ku marë, nuk e ku menu kur që unë dikur buna influencer, unë jam kun një qikë shumë. A mo jetë të pse tash, tash ka ndryshu influencer, tash ka qef ma shumë që si. S'ka qef Çka që si, çka? Ma natural, natural. Kjo ma tjetër u kthy. Sinqerisht. Kështu Kim Kardashian, këtë po kthehen tash në edhe Kim Kylie Jenner, qysh nona Kris Jenner qysh u bë, pet po këshyr. Kendall është. Kendall u bë tash, këtë janë kthy në atë përpara. Se kjo me plas nuk duan ma perfection. Janë lodh me perfection. Janë lodh. Te Calvin Klein a ke pas ban ma perfection me. Ah, finally, o ëndra kam me pozu për Calvin Klein jo? për intimo. Ndoshta të vjen më nëse. Ka pasar një herë, po kanë refuzu. Po, tash besoj se kanë tash shumë. Që ta rri... Për që ata s'bëj tatuazhe? Për tatuazhe më kanë pasur. A bërë me më tregu diçka dikush? Mama, unë do të më fokusu në... Një 10 minuta s'u nal di Alba, qa ka folve? Kur në prime-a? Po. Kur gjanë Me mu. A bërë me më tregu qa ka folve? Unë s'di as me ne, qa ka dash me thonë, 20 minuta. Di që që lajnë, bre burë? Valla, dje ja kena lujt. Po, mo që që lajnë prime, po qa që gatë, qa që gatë në prime. O, Vllasun e nalë është të marrë Securitas me nalë. Se. A s'mund ata mikrofonin më nalë? Po, ja ka Atje nalë është as nalë aty. Mikrofonin ja nalin, po na, çka me bu, na se s'di me fol një zotë se. në publik, Pasha zotën, ki me pa, ki me pa, këtu me pas do, do mendoj moshën do, që janë nervoz ma shumë, ka 46 vjetë, do të me pas një tre Securitas aty. Edhe kur kur bëhet në prime. Unë më ju ka, më pas dhon juve një këshill. Mu pas pa unë mësu si ju një ditë para Big Brother, ju kisha thonë që ngom një diçka. Pi përvojës të jetës teme, edhe për me kam liftu mas shumë ti me qëta, mu kam vlerësu shumë në jetë, liftoni me do për emociona. Dhe më thonë, sa ma shumë larg emocionit, mu konë ma i ftoft, respekt po me çdo lojtar, me këshyrë si lojtar, edhe jo emocionalisht mu lidhë A ba më të thonë vetëm një gjë. Shumë Unë s'di Du veç me tu përgjigj këto. O shumë kallaj, o shumë, o jo, o Po proces. jam vetë si ti, çka do të bëj, ja nisi me emocion. Du me përgjigj Po, amo procesi është proces. Jo, ti ki drejt mi A më ti i bën këto sene se ti ki frikë, se veç një sen, më ka ngel pikë me ta thonë në prime. Jo, s'm frikë. Se ti ki thonë, jo, jo, ti ki thonë që na kena frikë edhe prandaj rrim e, me emocioni me njëri tjetrin. emocionalisht Po je. realisht je ti ai që ka frikë, sepse emocioni veç një sekond. Emocioni, që po thu vet, në momentin që lidhesh, që hin në emocionit edhe e përjeton emocionin, është momenti ku ti e, mendimeve tua nuk i ki mu atë që në kontrol që i ki pa Qashtu. emocion, edhe ti ki frikë prej asaj, ti nuk ti Bravo. ti tutesh me jetu emocionin tonë. Amo në biznes. Kurse unë nuk tutna. Jo në, unë e jetoj amo në emocionin. biznes, jo me familje, me, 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 me familje teme, me fëmijët mi. Aty Po jam normal, zotin harujt. Amo tamam në biznes. Po ti nesër ke me dalë pishtushit. Edhe keni mu mu kthy fjalët mia. Unë nesër me dalë ta fërkojnë njerëzit shpinën dhe veç më ta vdu çmimin. Aty e këty dhe ta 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 fut. Që unë jam ulë në tavolinë me dikon edhe kena fol për një bashkëpunim edhe më ka ndodhur se kum pas menaxherin me veti, edhe më ka ndodhur me me bisedu, edhe në momentin çmimi u kon perfekt, çmimi unë ndërkohë tu i shkru menaxherit, çmimi u kon nice, veç njëri përballë se ma ka jep një ndjesi weird, unë jam çu edhe e kum refuzu. Pse emocioni ma ka dhënë këto, se më janë si te unë e kisha bo. Gabim. Aman beg, një jo, sekond. Pse gabim? S'është gabim. Se nuk është parja për një me. Jo, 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 qoftë se ai të kish ngacmu. Jo, pa ngacmime, po thonë. Pa ngacmime, je Ai mundet edhe femën me konë, thjesht ndjesia. E, gop, e po që kjo është shumë interesant çka foli. Që që të ka E, çdo femën, besom që çdo influencer. Ndjesia mi parë të ka zëmë për ndjesi ka po mani. Çdo influencer e vun këtë sen. Jo, çdo femën, po. Qoftë se ai sjellet keq, aty jam dakord me ty, i thosh, baj bëthën. Por qoftë se emocioni, që mo direkt s'ka. Emocioni dhe mendimet, mos mendo se gjithë, di 90% nuk e kanë drejt. Pse? O intuicioni se mundet me thonë ruju, emocioni dhe mendimet gjithmonë gati, Për që dhe thonë merë mendimet larg emocioneve. Edhe, edhe shkenca vërteton se emocionet e mendimet gati 90% rrajnë. Po, po mendimet, kështë, e, Për ta kallëzojnë edhe pse. Për që ta thëmë gjithmonë, merr vendime larg momenteve Unë pe marr një shembull, pse unë e di me debatu shumë nice me Labin e kur debatoj me Klodin. Kjo e bën që bjen pishman kur e vran dikun. A di për shka? Po po, e di unë vetë përgjigjen. Se e ki e, emocionalisht i lidht. Jo, e lidhe, po ka emocione, kurse me këto s'ma Ama Edhe me mu stanin. Ama një sekond lutem. Edhe mu ma thosh fjalën, arsye më thosh, pse ne me emocione janë shumë më të mira se debatet pa emocione, se publiku aty i përjeton. E debatet me emocione ki gjithë. Po unë flas me emocione dhe... Amo emocionalisht i lidht, është në shumë rrezik big. Amo të jam kap një muj më, ju realisht mendoni... Ju për një me keni... Se keni kuptu, beson keni me kuptu, kur del jashtë që qeni naj biseda, naj kështu. Jo, a diçka, unë s'po tham se, unë s'po tham se kjo s'ka ndjenjë se, nëse na budall nuk jena. Por, unë në rast sajna, e kisha kry, edhe ti kisha hi pak vet, edhe i kisha bo do sene do poteza, vetë se u konë shumë Po normal, kjo në këtë një dhoj, një thaj, një dhoj mënyrë i ka bo dam vetës. Jo, e shtetit në comfort zone. Dhe jo, po kjo dhe i ka bo dam vetës. Tu folën na për... Po prapë se prapë besam njerëz duan emocione. Për big, jo për... Po, po, Ludo, vazhdo, po, vazhdo, boja gropën. Vetës, dhe dikun po e di edhe unë, po unë mendoj që është shumë okej, sepse të paktën jam kun real. A po kupton? Të paktën nuk kum rrejt. Jo, s'po s'po them se ke rrejt. Mu dok si të rrejt, po jo. O njerëz e kanë kuptu shumë mirë këtë situatë besom. A njerëz po, na s'kena në post. Unë më pas konë si Eliona me kapacitetin se kam po me debate me Shkurtin, e kam po me debate me mu. Nuk ka një njerëz si hik debatës, tutët për debatën. O një njerëz se ko guxim, e ka forcën. Unë, për shembull, t'isha konë kjo, vetë kjo pisë jashtë të ludu, shka kishi bo ndryshe, i kisha thonë, Krye qit ta, qit proces edhe luje edhe pak ma shumë vetë. Vallaj, unë që tash kam i hi vallës, ju pritni se unë e marova që ta veç, a, Eli, qka është Eli, e qetë e butë, veç Eli, qka din me thonë, Ani, hajde më shoj. Unë për një me e du vetën se e di, për një me e di me fol, po e foli butë edhe fjalën e rëmë. Amo, Pasha zotën të ki kujtu se... Mu, a din qka më thojnë, më thojnë shoqet e mija, bojnë hajgare, ka herë me mu thojnë Eli, për shembull edhe në telefon kur foli ose diçka, thojnë Eli është, është i vetmi njeri që është në gjendje, me zotin na rujt se s'e boj kurrë, po pe marr shembull, është, Eli është i vetmi njeri që mundet është në gjendje me të sha me rob, po but. A dhe me butësi. Sha me rob ti? Jo. Qa beson të diçka? është një gjë që s'e boj kurrë. A po thosh ti unë ty, ty kam qef? është shumë fliqni, unë s'jam e fliq ka A beson ti në mu diçka? 4-5 vetë me fitu bigun. Besoj se me gjithë shpirt e zemër kam ja uru. Unë e di kush janë ata 4-5. E tini dini se edhe jo e një pjesë atë. Po me fitu do, s'kam ja fal vetës kurrë. E di. Unë që unë ta them shumë drejt kujna s'ja lo fitore. Se thosh ti ludo ka qef me të rrëzu i natë aty është një pjesë. Kurrë mi këtu, s'guxon me fitu. Ajde, këtë e di unë. Po se ku thosh je? A mu konja do tjerë, tham vallaj, tham çka pas na bë gabim. Ludo kuj me fitu një Gert. Ama djem keni nominu mas shumë tja. Aaaa, qa keni bu Për shembull, me fitu një Gert, ose një Alba, të lutet na bëj zotëri se fiton atë. E meriton me shku në finale. Po, po me fitu jo. Kushtrimi. Me zore ka. Kushtrimi. Zore ka. Kushtri, po zore ka. Alba mos harro, mos t'i kish bo qato poteza gabim. E qëto ego e me fol shumë, u konë... Alba ka ra shumë. Shumë ka ra shumë. Alba, Limi, më fal. Sjellët e Limi. Limi ma shumë e ka rrëzu. Se që ka gri. Beson pjesa me Lin, E bërtitme, bërtitme të Linit. Kishte vazhdu siç ka qenë gjithmonë, ishte kanë finaliste sigurt. Pasha zotën po. Bile finaliste e parë. Po pasha zotën. Pasha O, ju zotën. vi këtu mrena, ju duke. Pasha zotën po. O, jeli. Me pas fol ma pak në, në Ashtë prime. roli negativ, një rol negativ në brëm finale. Prime, në njerë se si tutët debate, si tutët i henë, se s'ka... Ama Rrep, që se po ditë e që... fundit më ka ikë debateve, më ka ikë. Alba. Ku? Po, valla. Po. Shumë është mik. Amo mos kujto ti se nuk ka kapacitet. Vetëm me Jo, mu mirë, gjithë ditën. Po, thjesht dhe me përdor qysh Ju, ju Mu ka ma shumë racional. Me mos me hi në O, ego, ti në si s'di me egocentrikin përdor se e se ka. ti kishe shku o, kuku. Ego, egocentrikin se e ka. Shi që mirë, mirë, rri që ty rri. Shka? Ku gjo, ku gjo. Tash ti, E kanë e kom nënvlerësu 100% nuk unë ludo. Ja, Që- që- A, vallaj ty në fillim s'ma ka marrë menja hiq, se ky veç thojke, mas vitit të ri edhe po shkojnë. A di se sa, O, i ne keni pse besu tripa. jo, unë. Unë këto veç që më nejsha me, me nxit ti zban Mini kur gjok. se e disha A që di ku kam ka- Kom nxjerr. nënvlerësu, amo që tash për lojtar ta zgaz, e kom thonë edhe në dhonë trofime. unë jam, gja- e, e, gja- e, kam, lu- ka i loja në gjak. Ai no, e kuptoj. Ama për gjithë konën o mirë më kutin loja në gjak? Unë kam qefti që tash ti mu gjujt vet, ky mu gjujt vet, unë mu gjujt vet. Po tash është Dinamika, gom, apo më gon pak, o Elion. Po, po, të Dinamika nguja. lojës ndryshon, O, kam hanë diçka qëto. Për normal se thanë se të ka hi frika. E, Ama shumë ka që friksojnë këtu në debate, besam. Jo në Unë ju, isha. vallaj. Unë knaqem. Ti i forti. Të kam përcjell se çe ku a ke? A thash, çka thash na Vedri për ta? Pa u kontent. Pa, para sa të kom thonë për këto? Sot kam përcjell një shumë mirë. Ama unë për sa... Unë e di që ka... Debate kem duket i fort. Unë mendoj që ky o ka jep, tu jep zor o ka gabon pak. Unë Unë? besoj. Për çka unë gabova besoj- unë? Unë besoj se në debate ky Gabim e aktual ki. është në- me body language. Ky, a di çka Body problemi? language, go, body language, trupin kur ja këshyri, kur e këshyri reakcionet e, e mimik, mimikat e lëndrimit, kjo është shumë ma, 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 i- ma i ashpër, ma i fortë. Edhe ka përvoj. Po po që ky ka argumente dhe është shumë i zgjut ka goja, po vallaj. Është Ata që... që veç se ti meri, meri si, si imazhe dytë edhe këqyrë. Qysh janë senet. Edhe ju për najsan, ama unë mendoj që Mu, mu në Nvidia thotë se kjo është më i fortë. Pa pikë Nuk e interesin di, tënd, unë s- Në Nvidia. Ama që të pjesa debateve, unë e kam këshyrë. A kanë qëllimi jem me lon dikan tjetër, për shembull me bë gabime ti pari ose me sulmu i pari. Jo vetëm këto, me secilin. Gjithmonë e kam bë, se mu kështu më lën hapësirë me kuptu ka je nis, çfarë qëllimi ke dhe gabimin A i tënd e kam përgatitesh dhënë. për Big Brother ala partë? Po jo pasha zotën, jo se unë e kam A dhënë. ki përcjell Big Brother tjera? Pak, ka pak. A ki pas një strategjia veç ki thonë hiç ashtu? Pasha zotën, ja E di di ti. a A di je se mirë? si ka ndodhur. Se une Netflixi më ka lëshu, une e kam bërë fluk kërkesën bardh në si prill. bora. Edhe më kanë pasu shpresë, i kam pas thonë dimit në shtëpi. Ramet e pa shpirt. sepse nuk më kanë kthy përgjigje. Jo, ma kanë pas kthy përgjigjen e parë negative. Kanë thënë nuk ban sepse ja lanë ekskluziv me Netflixin. Edhe i kam pas thënë Dinit, nuk mundem me kanë pjesë. Dini ka pas vazhdu, i kam pas zgjedhur 20 banore krejt, ma kanë çu përgjigjen në fillim nënorit. Me 7 më duket, i shkoj i kam thirrë Dini, i kam vëzhguar që që që, a ka ndaj mundësi. Hajde një farë mënyrë bajmë venin për ty ani e knej, veç kur u bë, 4 ditë u bëna gati sa përshëndeta me krejt, bleva 2-3 sene që kam dashur me ble, erdha këtu në Kosovë, bëna klipin edhe hina. Ku ki pas hiti sa femna, o, çfarë djali, çfarë djali. Pasha ti. Jo, i këto, video në parë, e maj me kur shku Po, a? Crazy, kë. Posh zotën. Shoh që të pije. Ka ka sonë lobi diçka tjetër. Mundet po banë. Diçka kam po i konë shumë pasha zotën. Ata thoshin pse sush, pse si hinë në debate me shkurtër. Shka me më shkurtër me hinë në debate. ne. Po se më thoshin këta pse hinë po të fortë, du të me hinë në debate. E di, edhe gjatë ditë që se kanë prit që flas shqip mirë e kështu. Të si kanë prit. E, tash ti, di, e, tash është mundësia, si cili, me, gal, me kallzu veten finale se sa guxim ka, sa s'ju tutët humbjes, Bash. kur nuk ju tutësh humbjes, fiton mas shumë punë. Me vetën edhe që që tu pe thëmë, Ta kështu thamë- zyrtarisht, asnjëherë unë i shalla më rëzot, do në zoti, nuk buna e zhurmshme, se unë nuk jam tipi i zhurmshëm. Kam qef me të Me kanë Çka do guximshëm, s'do me thonë me kanë i zhurmshëm. Po s'po di, Qa di unë qysh kë, më jena ndoket zhurmshëm se si- debat, kur? Asnjëherë. Se mu A edhe, frikohesh humbjes? edhe A ju teze, tutësh, a ju tutësh me dalë? Jo nuk tut na. A tutësh me hup, a tutësh me hup gjysë finale, për shembull. E kur s'tutësh me hup, që atër fiton. Që të javë që është dhe debatet. As, as nominimit, kur s'ti tutna. Kur nuk tutësh me hup. Po Londrim, ta gjujta kapele mishtrat se kish met mund zyrtar se di qysh e kam marrë. Kur nuk frigohesh humbjes, humbjes. E kafta që ke. Që mu tezja ma ka thënë qetësia është ma ka ma shumë. Shka ti tezja jote e kështu emocionalisht, shka i ka fol pa lidhje. Ja, ja, veç një sekond. Edhe një gjë, Eli. Tezja të kështu. Ma marr parasysh çka na thon familjarët e gjithçka, mos harroni që ata na këshyrin me emocionet që kanë. Me pas vetu në bobën tem sot isha në fabrikë 3000 euro, më ja dhon 2000 atina. Po shka ka fol pa lidhje. A dhe kjo është, o ja besoj. Adin, mentaliteti tipik. Si lëndrimi që i ka dhënë, si mu. Po kam shit lokalin e parë, ku kisha lokalin e parë, fitosha 10.000 franga në muj. Vallaj ludu babi kur s'më ka thonë. Që po të shesën 10 viqa, rriti. Le, ata këshyrin emocionalisht, ata të këshyrin emocionalisht. Po, po, nuk jam unë për këtë punë. Jo. Ai nashta baba më ka pa, nashta baba ka tru 100 herë para televizorit, çka u tu bërtit kështu, po në, ai do të më di se pjesë e lojës. Do më thonë... Po thonë baba i lodës, më kështë të kokon budall që shko me një. Njeri unë, dhe është të nga mos del. Jo ti jami. Jo jyti dhe për qafe, jo ke këno ti. Po, a po se sa kish marrë menja. Shumë i mirë. Kur nuk ban, kush është që ky lundrimi? Po. Kjo fake marr Photoshop. No, është ku e kon nominim ti. Na na kon të këshyr në televizor, në atë në pra te te televizor, po. Pikëzimit me mërzu mu. Po, valla, dhe s'po kam punë tjetër. Eliona, shka ta shkruan, ajo është në krenare me ty, por pjesë lojës ban me ngut familjes. A mama mu. Ta emocionalisht. Me ngu familje? Me ngu, ku të thotë me lujt. Tezja jam e ka thonë forca e vërtet nuk bërtet, po qëndron. Amo guys, unë për qëta pju thëmë për një me E që ajo është e vërtet. Nëse lind një debat, lind, që tash është nice dhe me jep shumë momente të mira, apo den. Vallaj lutë të jep momente të mira. Unë edhe për debate jam. Vallaj s'jep, ja. Shka të be Leonora kur s'u konë Big Brother, mos baj go. O, Ludo, jo, jo, ajo deshi Ej, pse ju keni i natë që shtu me Leonorën, mos ma ngut si Leonorën. Leonora si ka... Ja, të kunë me ulë të fulë, e ka. Ja, Leonora, a kujtohet? Do fjalë të mia ta. Ja, Leonora, që Leonora si person kam shumë respekt, ka histori të madhe. Kongën kur ka qitë Leonora Jakupun e moj men ata me Drenica, ka lind veç trima, vërce, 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 ata peloj madhësh. Peloj madhësh. Por, duhet mu konë vetë Big Brother për me kuptu Big Brother. Duhet me lut vetë, unë sa mu... Sa... Vallaj, pra mu mdoken opinionet e Leonores, ma të përshtatshëm se opinionet e ultës. Oj gom, oj shpirt. Zemrën do, dorën zemrën, zemrën dorën. S'kam ku na saj jo, jo, po tham se po thu duhet me qëndru vetë në Big Brother. A mund është ti me më kallzu mu për tenis, pa luj tenis? Se në këtë s'kam dashkur me bëtë gjykuesin, ama... Unë, unë tham qysh me luj tenis, po ti kur se kap tenisin. Po kur i di unë rregullat e tenisit. Po sa dush me ditë rregullat, pa kop ata në dorë. E mi t'ja gjujt. Gjadi që kam të mi që gjithmonë, edhe kur i kam kështu për ja për favorite kështu. Po mara më nën që çdo refer i tenisit lun edhe vetë tenis. Analizë, refer pa i kush bëhet me luj tenis. Po ai është refer. Ai e ka në dorë lojën. Qofse ti do me luj tenis, ti duhet me kop... Ai e gjykon lojën, referi e gjykon. Ti duhet me kop ata në dorë. Jo, jo, nuk i nevoj me lu. A din që është do këtë Big Brother ka laj pis jashtit? A di shka the ki baba, knaqë është të pi birra peja, me do shok. Sa ta pi non stop? Hala më the ke knaqë është dhurata, rre. Për sta sa herë ti marrë dhurata, të thëmë, e di që menaxherja jam, se ajo gjithmonë më thekë, ju, a ti ki pa për që shknaqen, çdo dhuratat. Dhurata. Unë gjysën i kam, gjysën mi ka vjedh lopi ka çunë Ravec. Si ka moro, atë janë kamerat. E ju dy për një me jeni, kështu me, po për, me kuptimin e mirë të fjalës, ka një jeni si dy fëmijë. O, zot. Po, po gjitha të më kanë po ky mi ka marrë, si kam dhuratat mo, 70% për dhuratat ky mi ka marrë. Shtyhen, ka herë ta merr menja i kanë ka 20, ka 15 vite. Pasha zotën. Po i po dhe po më këta dy janë shumë. Pak më afër, më shumë. Shumë të mëdha. Që Benitës e kam, ja kam kthy. Po. E kam kthy ata. Mos i kallzo kush e ka bo. Veç mos i thuj që e kam ba unë se më shkyn. E kam kthy. Ah. Mos i kallzo. Se në që e ki bu. S'me huc. Jo këtu mos po guxoj me bo sene se mi bëjnë të boja. Ajo Arushën në zdi sa më përmeni e kajke u smu dy ditë nëse t'janë e që shtratit labit. Hygi. Tash ti u bo problem me... Vallaj, s'keni ditë kuj m'ja bo se po t'ma kishi bo mu. Që di që mu asnjëherë nuk më ka prek kush në këtë gjana. Edhe mu, kjo ma, atë ujë se ma, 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 ma shtine në vesh, se s'kam bi katër javë. Veç lëndrimin me ketchup me spec. Ajo as katër javë. O lab, s'ke dek, po qure si njërë. E, të kallzova një katër vjet, pasha zotën me gjithë zemër knaqna, e mërzitna se. e kanë fitu. A me fitu dy kush, se se kisha ku, se kam, jam, kam, kam qenë vetë këto. E tjetër kush nështë tash e ndryshe, tham qysh mëre. A ma plot aparat. E, ta kishë me di. Ose, a maroj. Kisha lopët. Da, Bigu s'fitohet. E, që kjo foto. A i e di që ka shumë më të bukra e krejt, ama di që ishtë Marë, unë jam që erë shtatë, jam shumë me dhurat. Eliona, u tutë prom, labi ku i mshet Avelinën. Në dy klipe një ajtë. Mu do s'ki. Ju dy të folë, di. Po, bre. Të post trashing të natë të kun tjetër dola të e postari në një ajtë. O, la, bre. Qysh marrë ti folë kështu, edhe një 20 ditë na me bo hajgare. No, no, se ka kuptan. Në 20 ditë fire, sa të O, muna. ludo, debate fake s'du. A kena bo në herë debate Po jo fake? dhe po, me munu m'ja nis prej Jo, ku po qka, sha pe bish hajkëshe zotën. po Jo, pune. ja, mos muj, jo, ne s'muj. Kjo është, S'muj. kjo është vetë fake, bo. A më këshim ma flokët e tua, i basi lutkat e Cyriit. Ato të kukllat. Qëre kanë ndru tash nga E volutka. kanë ndru, s'po guxon mu Gjakov. Jo, se kam vota Ku është kjo? Dojt i kam Gjakov, më thirrën telefon tha ruju, më jo, thotë se çojna më vota. Ku i ki dojt në Gjakov? Noiz. Buçajt. Noiz? Buçajt? Buçaj bjemnin. Buçaj? Buçaj. Prime, a? Po shërbesën. O, zot, sa interesant kjo jetë. O, s'është asë ravet, se Gjakov. Big. Kjo bigi më i miri. Sa njerëz këna njoft, bre. Ma ti vështë i gjashtë, Të ura shajni, bre? Të ura ka shajni. mojtë me kanë kaq i ndishëm. Ka lidhje me Gjakov. Presioni tashmë interesant Në kur ma- nisin të dalë njerëzit, kur nis dinamika tonë Kur rrugë. kalon ura Te shajni, ura Ka me ma ka Gjakov, dhe me më një herë. përshatis shumë, ka me pas shumë Këton. kohë të thatë, a din shumë Po, momente e ky- vdekuna, Nga kjo- s'ka shumë muhabet të gjana kështu, sipas meje. Pa i bjen komune S'ki aty një Gjakov. Po, e merr, po. Po veç një javë, këta s'jam budall. Ti veç një javë i ki që aty me që ato 4 vjet, a unë thonë që është veç një javë finali i ki 4 vjet se rri. Prej premten. Deri premten është vetëm votime. E bëtë qef. Po një ditë a kanë më dalë 5 veta, më duket për një herë. Po. Ka ajo dita. Sa bjen? Premten ti e, dalin premten. E që aty është pallat votimi për. O që ajo ko me kun, që ajo ko me kun emocion atin se jena nominim krejt Qa edhe është? që aty ki me kuptu. Ama ka mundësi, më fal, ka mundësi që këtë javën, nuk e di çfarë votimi ka më qenë, nëse jam javën tjetër, nëse jam unë aty edhe ky, ka mundësi që një finalist me dalë fund premten. La, pse ty mo nuk po të shon finale që kjo sot më kuptoj. Edhe unë e hiq. Trupit diçka. Gjithmonë të kam pa finale, që tash mos. Ty, s'më fshem mua? S'mu të shoh, po shoh zotin. Mirë, do shumë mirë. Po jo, kam qefet po po trupi po më thot jo. Këtu punon. Ani do shumë A be zhebe, po punon. qysh do me marrë seriozisht. Pa shoh zotin është po ndalet. Ja, valla me limon. Pi me sa. Po buze. Adi qa më kujtu, adi qa më kujtu llapi. Më kujtu, ku ja veshi me nicat crop top. E tu kësi që që ku të no të shku. Po që ta video së të hec. Me këcy. Po që ajo video së të hec, mo. Ajo konga së të hec piktina. Se kanë e kanë qitë edhe këta në klip nasisht, së të hec, e po. A mundet me pështu ky vetën me shku në final? A ja kishte dhënë një strategji? Jo, mos ka Jo, nevojë unë mirë e jam. po s'kam interes në jallon. S'kam nevojë mirë jam unë. A ka shans po thosha? Po, shans, çdo kush ka shans. Ko, ko, Askush nuk e di. A, të premte nuk e shoh rrezik se ai ai tjetri. Po s'është më që s'është rrezik çdo kush jemi rrezik tash. Unë jam rregull. Ai Deri tjetri këtu. s'po ban sen kushtrim. Ai me dashuri që. që. Të shtybur. Chill. Me Aurorën shmojnë gjatë, si dy pensionista. Unë po i Shoh pe zotën e Albës. respektoja djalin, ama di qysh shumë. Di qysh shumë burr. Qyra atje, qyra. Qyra poshtë. Këtë po nuk O, se kur para na qyra pa, diku. cili ke prime i dyta i treti labit? E pse e ke thonë? Këshir se? nalt, këshir Ma ana, sani, ma krejt fani, o ndërqi kon, dikush ma të na fani, këshir, sani, o kanë kon. veten. Po bojna tash, mos e në sani, ma fani e historisë e komi o kon noti. Se, Ku ja pa. A, justifikimi. Dhe s'kusha, po, ja, të nas pjesa ma e forta, po, për prime-in tjetër ka po ulta. Note! Po, ajo u kanë... Ah, o, zot. Kur kanë ikë ta dy vampira, ka ka... a keni kesh me za? Ane, ane. Këtu shpirti më krize. Ej, para në të të kërcenime vetë se. Unë e di që ty kam... A, e di, po, O, shumë, Ludo, shumë kje, shumë kje. që Mas një muj debate me labe në shku, ja nis frangjesht, ja nisi frangjesht. Tu më lutë, aman mos më përzi, aman mos më ba debat, aman mos më ndje. O Ludo, mu mu lut ke natën, mu bëtoj ke thaj ke mos bë debat me mu. Jo pasi shans me zero. Pse si keni zero? O, S'ka mujt. thaj ke po A mu më rrajtë dhe i kam urcu me debate. Thaj ke një Mu një tha i muj kam mos urcu e të mu. tonë. A, Po mos i kisha qenë unë me kon kishin bërë debate këto. Në finale një. a keni pas lodh, a Pas hala, to i Pa kishin ti thënë. kry shumë këtë fillim, se kë patar labi. Që tu vëllai ku mujt, po ky e kanal Edin. Halon me ka... qitë. Po Që tu mu, mujt po me më me dhimet si tre veta. 5 minuta ulën tavolinja nisi me mu.